reale? Akoma nuk kemi, do mandatohen, por tani për tani, po bëhet po bëhen diskutime paraprake në Komisionin e Ligjeve, natyrisht po shtyrtohen rrethanat, kriteret dhe me radhë. Nuk ka akoma një ekip të mandatuar nga ne se ky do jetë për këtë reformë, ai do jetë për atë reformë. Sa po të qartësohet çfarë platforme do zbatohet në punën e këtyre komisioneve, atëherë do marrin vendimet. Në ditën e sotme është publikuar në media një lajm sa i takon formatit se si do të organizohet Komisioni për Reformën Zgjedhore me antar përkatësisht 8 majoranca dhe 8 opozita. Majoranca pritet që të ketë 7 antar të Partisë Socialiste dhe 1 PSD-s, ndërkohë që në krahun e opozitës 3 pra grupet parlamentare do të përfaqësohen, 5 antar Partia Demokratike, 1 PL, 1 PR dhe pritet që të ketë Agron Shehaj një vend gjithashtu në krahun e opozitës. Sa i takon 2 partive të tjera, nëse do kërkojnë pra Lëvizja Bashk dhe Adriatik Lapaj, Shqipëria bëhet një mundësi për të qenë edhe ato pjesë e këtij komisioni për reformën zgjedhore. A do t'i pranoj Partia Demokratike? Tani, nuk kam asnjë djeni për përbërët për këtë që më thoni ju. Sepse fillimisht në një variant që më sollën mua ishte Tom Doshin e kalon të në opozitë, e kalon të tek ne. Imagjinoni tani. Prit se doli djen nga skapi tani, a e ka ndryshuar apo jo, të shohim çfarë do thotë Toma vet. Prandaj dhe s'mund të flas gjë. Ti shohim zhvillimet apo. Për partitë e reja? Ne siguroj që edhe jemi të hapur për ta, por pa asnjë diskutim që zëri i tyre do mbahet shumë parasysh. Po, nuk kemi ne, domethënë, për ne është rëndësishme të ndjekim një rrjedhë të përbashkët me opozitën. Një mendim të përbashkët. Dhe unë nuk kam paragjykim për asnjërin nga këto forca politike. Jo. Me to, për Tiranën, krijuam një koalicion, të themi, një mbështetje, për shembull, avantazhi që ka kandidati ynë është se ka patur ndonjë kandidat ndonjëherë. Të gjitha forcat politike të opozitës se mbështesin atë. Në një rast. Rastin tjetër, absolutisht, dhe paketa e reformës zgjedhore do të jetë fruti i përbashkët i gjitha forcave politike të opozitës. Po, ta them unë këtu. Ne s'kemi asnjë lloj, përkundrazi unë edhe në parlament ndjehem jo mirë kur shkojnë dhe u lanë atyre një kohë 2 minuta se nuk kanë grup, i diskriminojnë në shkallë ekstreme, pavarësisht se ata përfaqësojnë zgjedhësit e tjerë me radhë. Unë nuk jam kurrë për këtë gjëra. Dhe po këta kanë frikë nga opozita dhe frikë nga zëri i opozitës. Ndaj dhe ata veprojnë të mirë. Po të kishin kërkuar që të kishin grup parlamentar, ne do ta konsideronim shumë seriozisht që edhe ata të kishin grupin e tyre parlamentar.